Efi dhe Samiu kanë shkëputur njohjen e tyre jashtë emisionit. Samiu përmes një videoje kret papritmas tha se nuk do të ishte më pjesë e emisionit për arsye personale. Njohjen e tyre bashkë me Efin e lan përgjysmë, derisa Efi u deklarua Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se nuk do të jetë më pjesë e programit, ata u pan duke festuar bashkë, mirë po një pyetje e ndjekësve bëri kurreshtar të gjithë pasi Samiu fshiu fotografinë me Efin. Këtë gjë e kanë vënë re ndjekësit e tyre dhe e pyetën Efin se çfarë ka ndodhur me këtë fotografim. Nëpërmjet kësaj Insta story ajo etiketoi Samiun pa dhënë ndonjë përgjigje, duke lënë Samiun të përgjigjet në storyn e tij. Pse i heki Samiu fotot me ty në Instagram, ishte pyetje e ndjekësit, ndërsa Samiu i kthen përgjigje Efit duke e injoruar ndjekësin. A e din ti zemër, ishte përgjigja e tij. Thank you.